mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm. Nëna, a e keni ditur se si ndryshon trupi një shtatë zënë në varsi të gjinisë e foshnjës? Ja si ta kuptoni që bebja mund të jetë djalë apo vajzë. Shumë nëna betohen se shtatë zënit e tyre ishën të ndryshme kur ata bartin vajzat kundrejt djemve. Mimi, nëna 38 vjeqare e dy fëmive, kishte një vajzë, pastaj një djalë. Mimi pati egzem në shtatë zënin e saj të dytë, për her të parë në jetën e sajë. Si pasoj, Mimi beson se fillimi i problemeve të lëkurës në shtat duhet të jetë një gjë djemsh. Tani kërkimet e reja të butuara në revistën Brain, Sjellja dhe Imuniteti në shkurt të këtij viti tregojnë se trupat e grave shtat përgjigjen ndryshe kur bartin vajzat në krahasim me djemt. Studuesit zbuluan se nënat me vajzat në bark kishin një përgjigje të rritur inflamacioni, një reagim më të madh ndaj infeksionit kur ekspozohen ndaj baktereve, sesa ato që mbanin ndjem. Ky inflamacioni i rritur mund të tregojë përse gratë përjetojnë simptoma të përkeqësuara të disa kushteve mjekësore, përfshirë këtu dhe astmën, kur mbajnë një vajz. Ka shumë të dhëna të tjera që njerëzit përdorin për të provuar nëse një mamë ka një djalë apo një vajz, thot mami Amanda Bud. Dëshirat e ushqimit. Amanda thot se nëna dhe vajzave shpesh diskutojnë për ushqime me sheqer, ndërsa nëna dhe djemve preferojnë të hanë ushqime të shijshme. Kjo nuk është sigurisht e vërtetë, thot doktor Polankov. Ai thot se dëshirat mund të lidhen me mangësitë e veçanta diete, të tilla si hekuri ose kalciumi. Por më shpesh ai thot se dëshirat ndoshta kanë të bëjnë me një ndjenjë të shtuar nuhatjeje. Kjo ndodh gjatë shtatzanis, për shkak se ju keni rrjedhën e gjakut të vazhdueshme nga hundët gjatë kësaj kohe të vjella në mëngjes. Amanda thot se nënat e vajzave kanë më shumë ankesa për të vjella në mëngjes. Ka një të vërtet për këtë, thot doktorë Polajkov. A i shpjegon se kur nënat pëmbaj një vajz, ata ka nivele më të larta të hormonit të shtatë gjë që mund të përkisoj së mundje në mëngjes. Mëngjate për shkak se nënat e dimve mund të kenë gjithashtu të vjela në mëngjes, doktori i thot se si dalimi është mjaft i pabesueshëm. Rajet e zemrës së foshnjës Një tërgimi për bashkët i bashkëshorteve thonë se nëse rajet e zemrës së fëmijes suaj është mbi 120 raje në minut, ju keni një vajz. Doktor Polajkov like si aronsë nga vjen kjo. A i thot se u kanë të reguar se pak para lindjes, foshnjat femra kanë shkallë më të lartë të zemrë se sa foshnjat meshkuj. Mendoni se dalimi është marginal dhe nuk mund të përdoret për të përcaktuar gjinin e një fëmive. Por, si mund të azbulosh gjinin e fëmijes tënd? të ndë? Nëse doni të dini gjinin e foshnjës tuaj, një ultratingull mund të undimoj, me një skanim 20 javësh që të jetë me isak se a i 12 javësh ose mund të keni një nipt test jo invaziv prenatal, i cili shurton fragmentet ADN-s të foshnjës në rrjedhën e gjakut të nënës. Ky test është një mënyrë shumë e saktë për të gjetur gjininë e fëmijës tuaj dhe nuk ka rreziqe për foshnjën tuaj, thot doktor Pulajkov. Por nëse nuk dëshiron të gjesh gjininë e fëmijës gjatë kohës që prisni, Amanda thot se ka vetëm një metodë të sigurt për të treguar atë që po ndodh. Prisni derisa të lindni dhe pastaj gëzoni me beben tuaj në krahët e juaj. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto shëndetshëm.